Probleme dhe radhë të gjata aplikimi për të pajisur me pasaporta biometrike në ambientin të njësive bashkiake në Tiranë. Në pritje të liberalizimit të vizave, numri aplikimeve për të pajisur me pasaport nga qytetarët është rritur ndjeshëm, ndërkohë që puna në sportelet pranë njësive ecën me ritme shumë të ngadalta. Qytetarët ankohen se kanë disa ditë që mbajnë radhë nëpër sportele, por ende nuk kanë arritur të aplikojnë. Për të shmangur radhë, disa prej tyre tregojnë se kanë ardhur qysh në orën 4 të mëngjesit dhe ende nuk kanë arritur të kryejnë aplikimin. Këtë ditë dier edhe sot. Kam marrë deri në orën 2:30, veri radha edhe prapë. Gjë në orën 6 kam marrë. E jam i 40. Sa shokëmi kanë ardhur gjë në orën 2. Vetëm një punoj se punon aty, atë i tjetër. Do të arritet tash. Çfarë do bëj? Po shikojmë pastaj prapë, pastaj edhe deri do vi në orën 4. Tani u bë një javë që ne përpiqemi të aplikojmë, me zi jemi futur një ditë si familje dhe na ka ngelur djali vogël për një gabim që ka bërë gjendja civile në rrethin kush bë regjistrimin e tij. Edhe tani duke të pamundur, ka marrë 2 ditë të tjera, mbrëmë mbajta radhën deri në 4 fiks, punojnë se ai ishte shumë e lodhur edhe nuk toleroi, edhe tha nuk mund të vazhdoj. Sot vi këtu, më thonë që kanë zënë radhën njerëzit, kanë vënë emrat, edhe pse nuk janë këtu, janë 80 vetë dhe unë nuk e di se sa kohë do zgjasi. E gjithë kjo, do më duket sikur e pa shpresë. Është një njerëz që punon për gjithë të njerëz. Nuk ka shpresë, është bërë si radhë e qumshtit. Vjen personi që në mëngjes regjistron emrin, nuk është prezant, dhe unë tani duhet të pres në radhë 80 e ca. Nuk e di, do më s'ka, për mua s'ka organizim, nuk plotësohen nevojat e qytetarëve me një punonjës të punojë nga mëngjesi deri në darkë, nuk plotësohen kushtet për të pritur. Do të presësh këtu, ditë e tjera ka qenë shi, dhe unë nuk e di domun si e ka menduar qeveria, vetëm ne udhtojmë nga halli, nuk udhtojmë nga qefi. 3 ditë që në pesë mëngjesi, edhe kur vjen funi thotë më i rradha, s'ka më mbaruar fatja është. Kurse bon atë shitën për 2 minuta, 60.000 lekë që ne morën kollaj. Po kurse këtu sa japin kollaj. Keni shpresë më edhe sot? Unë? Keni shpresë më edhe sot? Kam thënë me 12 apo kështu si është. Zbesoj të marrë punën. Edhe të marrë tash punën. Edhe kemi 3 ditë që kemi ardhur, 3 ditë. E njëjta gjë. Gjithë ky konfuzion mos vën pakën 2 sportele, 3 sportele si në kohën e verë. Dhe tani po e njëjta gjë. Rralla shqiptarit nuk i qet asnjëherë. Në njësitë bashkiake numër 1 dhe numër 2, 10 banor presin pas sporteleve, ndërkohë që shërbimi sipas tyre lë shumë për të dëshiruar. Vetëm një sportel qëndron i hapur në njësi numër 2, ndërsa radha e banorëve sa vjen dhe shtohet. Problemet gjatë aplikimit për pajisje me pasaporti pohon edhe nën kryetarin e njësisë bashkiake numër 2 Ardian Boletini. Ky fundit u bën thirrje autoriteteve përgjegjëse si edhe firmës kontraktuese për pajisje me pasaporta që të marr masa për të shtuar numrin e punojësve dhe atë të sporteleve. Vetëm kështu sipas Boletinit mund të zgjidhet kjo situatë krejt absurde që detyron të mbajnë radhë qysh në orën 4 të mëngjesit. Njerëzit janë sulur gjithë sa po kanë arritur që vonë do të qenë vizat në muajin dhjetor. Natyrshëm që ka njerëz që vinë në ora 3:30 të mëngjesit sot, ka qenë ralla, në ora 3:30 të mëngjesit për të zënë për pasaportë, për të aplikuar. Duhet që të paktën sa të kalojë kjo gjendje, ky vrull i parë siç është gjithmonë, duhet të paktën ta dyfishoj personelin. E njëjta situatë paraqitet edhe në njësinë bashkiake numër 8 dhe numër 9. Qytetarët thonë se mbajnë radhë prej 3 ditësh, por ndërkohë ende nuk kanë arritur të kryejnë aplikimin. Të lodhur nga pritja për orë apo ditë të tëra pas sporteleve, ato kërkojnë shtimin e punonjësve në mënyrë që të jepet fund këtij problemi shumë shqetësues.